Nota Brilliant me partneritet me mbi 50 top brende botërore. Me mbi 2000 dizajne të tepive. Me mbi 3000 modele të perdeve. Me mbi 100 lloje të tepistonave. Bari artificial për stadiume me licencë nga FIFA. Një nga asortimanet më gjëra në Europë. Na vizitoni dhe binduni. Vetëm te Nota Brilliant në qendër të Gjilanit.